Për të në Prishtinë u refuzua ndërtimi i një xhamie duke qenë se ka nevojë për të dhe filloi të ndërtojë një katedral duke qenë se 90% e popullsisë janë muslimane. Kjo çështje është politike, nuk ka të bënë me reflektimin e realitetit fetar që gjenden në Kosovë. Në Prishtinë nevoja është reale dhe e vërtetë për një xhamit madhe që i grumbullon muslimanët për xhumë dhe për bajram. Shumica e xhamive që janë në Prishtinë janë xhamia të vogla. Dhe ato mbushen e stërmbushen për xhumë, madje edhe oborët e tyre. Dhe dimit kur është ftoft, njerëzit detyrohen të falen jashtë në obor. Dhe verës kur është nxehtë, gjithashtu detyrohen të falen jashtë në obor, edhe kjo është pengesë që më ardhë një numër edhe më i madh i besimtarëve në xhami për të falë xhumon apo bajramin. Dhe për këtë shkak është nevojë shumë reale që të ketë një xhami të madhe kur do të grumbullon një numër të madh të besimtarëve për xhumon dhe për bajramin. Por fatkeqësisht kjo kërkesë e muslimanëve në krye me Bashkinë Islame gjen vesh të shurdhën në institucionet kompetente për një gjë të tillë. Në anën tjetër, për një përgjigje shumë të vogël, do të jepet mundësia për ndërtuar një katedral shumë të madhe që bile rënohet shkolla e mesme edhe ndërtohet në ato themele dhe mëllon një katedral. Që pa dyshim rënimi i arsimimit, i shkollimit të fëmive për ndërtimi një katedral kaq të madhe që ndoshta s'ka nevoj, është të regon se ka problem politik. Se muslimant do të kërkojnë të drejtët e veta dhe nuk u pengon që tjerët i marrin të drejtët e tyre. Ama kur bëhet kjo në mënyrë diskriminuese, atë i revolton besimtarët musliman. Po si do të thotë, është çështje që ka të bën me politikë dhe nuk ka të bën me fenë, dhe e dyta tregon se ndjenjat fetare të elitës politike shqiptare, fatkeqësisht ndjenjat fetare islame të elitës politike shqiptare fatkeqësisht janë të vogla dhe janë të ulta, madje nuk ekzistojnë fare. Se fundi i fundit për politikë gjithashtu do të ishte e logjikshme që elita politike shqiptare të përgjigjet kërkesave të muslimanëve, se fundi i fundit ata janë votuesit e tyre. Mirë po ata e injorojnë deri në maksimum kërkesat e muslimanëve dhe me këtë ata e dëmtojnë veten fillimisht para Zotit, pastaj e dëmtojnë veten edhe politikisht para popullit, a normalisht që dalin qesharak edhe para tujve, se tujt do të dinë se Kosova janë musliman, bile shkrimi i fundit i disa domethënë studiuesve nga Amerika ishte se edhe diplomatëve nga Amerika se Kosova është një shembull i mirë i një shtetit modern musliman. E tash gjithë bota të dinë që ka këtu musliman dhe ka njerëz që janë fetar dhe ti me tolerancën tonë fetare ndaj feve tjera duhet të jesh tolerant ndaj fesë tonë, fesë së shumicës. Por fatkeqësisht kjo nuk është duke ndodhur, por elusim Allahun që t'u ndron mendjen politikanëve shqiptar dhe t'i udhëzon në fenë Allahut ul xhelal dhe t'i bën domthonë të vetëdijshëm për situatën dhe rrethonat në cilat ata jetojnë edhe veprojnë.